Nuk është e rëndësishme çka ki mbi kokë, e rëndësishme është çka ki në kokë, thoshte imami Ajatollahi i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti në një neje, nëse zgaboja i ftar, as di çka u konë qëtu, tash e pak e shohëm vidën, e ku në mesin e viktimave që i kanë besu këti vajsi, këti dersi të Kurtit, po e shoh edhe deputetin Eman Rahmoni që sot bashkë me Visar Korenicën vendosen me braktis lëvizjen vetëvendosje edhe me bo një subjektri politik bashkë me Ferid Agonin e me Gjasa dhe me Bexhet Pacullin. Për mua është absolutisht me ven lëvizja për disa arsye. Arsyeja parë është se ka nevojë spektri politik në me mu pastru prej shartimeve banale, pra me pas me një subjekt politik edhe këtë aktorin Matoshi Ardianën edhe Emanin e Visarin e atë Begullin atë shukohemni në IPS, ajo është vetë një improvizim, ajo është vetë një mashtrim, ajo është vetë një joshje për vota që një subjekt populist edhe një lider populist këqyrë me marrë vota në shmajtën djallë. Qka ka ndodhë, pasojat e kësaj unë konë, nuk o bo kur gjo, asë nuk o knaq e Mani e Visari, e asë nuk o knaq Ardiona tjera që janë aty njerëz që kanë prirje liberale, pro-LGBT, parada, krenaris, më the thash. Pra, qka ka bo Albini është i ka rajt tonë, sepse ka mënu me i majtë tonë. Asë nuk u bë kodi civil, asë nuk u e kësha mija me të në tana. Dhe më 4 vjetë shkun, kej që ka kena është që kjo mashtrim. Po që kjo mashtrim është veç që të aspekt, sepse mashtrim e ki gjithandej. Ki mashtrim e të votat e rrugovistave, ki mashtrim e të votat e LPG-istave, ki mashtrim e të votat e njerëzve që e dojnë u që kënë. Toni ka rajt njajtë, po ajta ngojmë që të rranë. Okej, shkujmë të vojsi. Veç pak, veç pak, veç pak. Islamofobi, e cila po fol për islamofobin. Do ta luftojmë islamofobin që bëhet ngajherë nga politika e nganjëherë prej çorçeve, për të më thonë për medjave. Garant, diku nëm ka posë qëtu, mua dhe dëshukët mi. Qëtu, është momenti kur Albini halos ka pas dalë në parodë në krenaris. Tash po delë në gjdo parodë krenaris. Nuk o keqë që po delë, po o keqë që aty e shohë e monin e ka mashtru. E ka mashtru ke gjithë gjëmatin qëtu. Ngënë edhe pak. Ku rrana këtu? Rrana këtu është edhe 4 vjetë pushtet të Albin Kurtit, pushtet të plot Albin Kurtit, që se ka pas asë një pengesë në qeverisje, halon Ministrinë e Arsimit kë nuk e ka hjek kë, ajo, këta, nuk e kanë hjek një urdhres ekzekutive që e ndalën shamin në përshkullo. Qysh mundet më konë rrana ma të sulak, ma e zhveshën, se sa qështu. Që pra, me za me figur, burri botës ka rajt. Po për sëris, që kjo njona për rranave. E tash, që kjo e ka shty e monin edhe visarin me drejt, me lypë streh dikun tjetër, ose me maru një shpi tjetër. A rrugën e të në jam i bindën që kanë me njek krejt ata tjertë, që gjithashtu i kam mashtru, po kaq në formë spektakolare.
ty këqyrë në drejtë synit. Qëtë rrugë du të me njekë ata që kanë shku prej LDK-s të Albin Kurti, sepse është vjosa aty, nuk është asë vjosa mo aty. Pra nuk ka mo rrugovizëm të Albin Kurti, nuk ka mo LDK-izëm të Albin Kurti, si që nuk pat mo asë islamizëm të Albin Kurti, nuk ka mo UÇK të Albin Kurti. Edhe ata du të me kërku strehen e vetë, ose me maru strehen e vetë. Sepse këti ka mashtru barabar. Dhe më thonë, në gushlimi vetëm i njerëzve të LDK se kanë shku të Albini, i njerëzve të Partisë Drejtësi se kanë shku të Albini, i njerëzve të UÇK se kanë shku të Albini, është këtë që mundën me posë në gushlim, është me thonë tonëve në karajt barabar. Jo veç juve. Hajde dhe pak shkojmë të angojnë. Gjitha shku, ne besojmë se ka një tendencë të eksuar në Kosovë, që të paracitët ruse ekstremistit islamik në qenë ka probleme ma në Kosovë. Ekstremisma ka në qdo vendurës. Ne jemi kunder të gjithë ekstremisma. Por nuk mendojmë që ekstremismi islamik është problemi nëmër një në vendin tonë. është problem, po jo nëmër një. Në mendojmë që problemi nëmër një është Serbia, problemi nëmër një është korupsi. Qërë, une problemin matë madhë me partit politike e kam kur munohen me i rëmby gjitha kauzat politiket mundshme në një ven. Ma heret e ka posë edhe PDK e qitë problem. Dhe më thonë, e ke posë në PDK edhe dikan që ka besu në trekt lirë, e ke posë dikan që dhe kur qysh zban mishit resurset publike, edhe ata kohabitation që aty mrena PDK-së. I pa ta thonë në atë kohë hashim thasi, dhe isha, o ati burri butës, nuk shkojnë qëtu qështu. Nuk mujë në më konë me një grupë parlamentar bashkë me Najit Hasanin, with all due respect për Najitin, se ajë nuk përbeson qëtu, dhe më thonë ajo konë kundër privatizimeve, kundër AKM-s, AKP-s ma vonë, amo, baba dhe nona e kejtë qëtu në maskaradave, është kë burri këtu. Ku i ka shti krejtë, me u të basha, me u qëkë, me jugo nostalgjik, me shqipnio nostalgjik, me LGBT, me Shefqet Krasniqin, me nanën Tereze, me qapëdi, krejt i ka shtim me një thes. Po kur ishtim krejt me një thes, ma ne nuk dalin votat në kuvend. Se, ka plët ideologi që ti mund është mi shtim rana, për nuk mund është mi shkrim rana, se ata të dy palët kanë thonë për mashtrojnë anë njënit tjetërin. Islamistat janë hime Albinin me shpresën që kur t'hin aty, këta e dominojnë. Albini ka thonë ishtiu në mrena, kur t'ishti mrena i përkthej, shumicën e herave që po përfundojnë, t'u mos i përkthyu asë njën i tjetër, për t'u mos kalu ligjet. Unë me nëjë që në Republikën e Kosovës, si ven me shumicë dominante muslimane, ka hapsirë dhe ka ven për një levizje që e ka që tendencë, që menon që du t'milon shamia, që menon që qapëdi. Ata i kanë pikat e veta. Pra për mu, krijimi qësoj partije, është me ven, është i duhun, në ven që më konë, na i këna posë gjatë tonë kohës, në LDK një me shami, në vetë vendusje një me shami, në PDK një me shami, në fund asë një me shami. I ke posë 2-3 islamista, ne, 2-3 islamista, ne, pra, ata jënë përfshin kodet partive politike, i kanë që votat, jënë mashtrun kodet partive politike, e në onën tjetër asë një kauzë nuk kanë mujtë me realizu, halo që atë urdhër në ekzekutivës mujtë me hekë për që atjetë. Mirë, po shambullin e emonit edhe të visarit, dohet me njëkë, e besoj që do të njëkin, edhe ato grupe tjirat mashtrume, që kanë menu që në kuadrë të Ajatollahit Albin Kurti, kanë mi gjithë të plëcume krejtë kërkesat e të në politike.